Edhe këtë vit Maqedonia mban rekordin për vdekshmëri të foshnjave. Ekspertët parashikojnë se vdekshmëria e foshnjave këtë vit ka mundësi të arrijë vlerë rekord prej 11 promil në 1000 foshnja të posalindur, që paraqet përqindjen më të lartë deri më tani, tregojnë të dhënat nga enti për mbrojtjen e nënave dhe fëmijëve. Hulumtimi që bëri Nova tregon se një nga shkaqet kryesore të vdekshmërisë tek foshnjat e porsalindura është lindja me ndërhyrje kirurgjike, ndërsa të dhënat statistikore tregojnë se kjo mënyrë e lindjes që në të shumtën e rasteve bëhet me dëshirën e vetë nënave, në spitalet private përbën deri në 70% në numrin e përgjithshëm të lindjeve. Parlamenti italian sot e miratoi buxhetin për vitin 2017, me çka u hap rruga për dorëheqje nga ana e kryeministrit Matteo Renzi, lajmëron AFP. Renzi të hënën ofroi dorëheqjen e tij pas disfatës në referendumin e të dielës për ndryshimet në kushtetutat të cilat i propozoi ai, por presidenti i Italisë Sergio Mattarella kërkoi nga ai që të qëndrojë në postin e kryeministrit derisa të miratohet buxheti për të evituar kështu hyrjen në fuqi të rregullave financiare të jashtëzakonshme në 1 janar. Në Paris filluan të zbatohen kufizimet të llojit çift tek për automjetet dhe për mjetet e transportit publik gjatë ditëve me ndotje maksimale, pas përqendrimit maksimal të ndotësve me 146 mikrogram në metër kub që u regjistrua gjatë ditës së dieshme. Krzysztof Najdovski, zëvendësi kryetares për transportin dhe mjedisin publik në Paris, për ndryshime prejardhje nga Maqedonia, në profilin e tij në Facebook shprehu kënaqësinë e tij që më në fund policia filloi zbatimin e një masje të tillë pas këmbgulljeve të shumta nga pushteti lokal.